Ky ishte rreziku deri në 2001-shin. Në 2001-shin me në shkrimin marrëveshjes orit, ky rrezik është kaluar. Pra ky kërcënim është kaluar. Pra është e qartë që Maqedonia është shteti i maqedonasve, i shqiptarëve dhe gjithë komuniteteve tjera që jetojnë në Maqedoni. Ndryshe ky shtet nuk mund të ekzistojë. Pra është një gjë e cila është e kaluar në 2001-shin. Ka qenë një pikpyetje e madhe dhe këtu unë mendoj që ka qenë ultranacionalizmi serb që e shtynte këtë pjesë. Për shkak edhe të asaj që ata bënin me Kosovën apo të asaj që ata bënin me shqiptarët dhe që bënin me shqiptarët e jugut të Serbisë apo të Kosovës lindore. Deri në 2001-shin ky ka qenë një problem i madh, por nga 2001-shi këtej pas marrëveshjes së orit procesi ka filluar të kthehet mbrapsht. Dhe sot jemi në një realitet komplet të ndryshme. Sigurisht, rreziku nuk ikën një herë për gjithmonë, është permanent, sepse permanent janë vatrat e konflikteve në botë që mund të përcjellin këtë. Ilirida në shetin si mundësi? Jo, më, sepse shqiptarët, dhe ju them një sekret, gjyshja ime, nëna e babait tim ishte nga familja e saj, ka dalë në devoll nga shqiptarët e manastirit. Pra në qëfëse sot do të kishte një Ilirid, pra vetëm shqiptarët e pjesës perëndimore të Maqedonisë, shqiptarët e tjerë nga Kumanova, përtej Kumanovës, shqiptarët e Shkupit, manastirit, shqiptarët e qendrës së Maqedonisë apo të Maqedonisë lindore, të gjithë do të përjashtoheshin dhe ato do të ndodhte një pastrim etnik i njëherë e përgjithmonë. Shqiptarët kanë interesin e madh që ta ruajnë Maqedoninë, ta forcojnë Maqedoninë dhe mundësisht ta kenë Maqedoninë një shtet sa më të fortë poshtë pjesë të Bashkimit Evropian. Sigurisht një Maqedoni me ato kushte që vendos marrëveshja e orit. Pra, multietnike dhe multifetare. Ku të drejtat e qytetarëve të jenë të drejtat e qytetarëve europian. Ndaj unë them që ne shqiptarët në këtë pjesë duhet të jemi krah bullgarëve, më fal, jo krah bullgarëve, kundër bullgarëve, krah maqedonasëve, pikërisht për të mos u prekur ato drejta të maqedonasëve që ne shqiptarët i kemi fituar me luftë Maqedonisë dhe që janë në marrëveshjen e orit. Pas luftës në Kosovë, vitin 1998-99, me njerë dy vite pas shpërtheu një konflikt apo një luft, disa ekspert të sigurisë në atë ko e quajtën edhe një lojë si baby war, apo një luft fëmi e vogël, e cila erdhe me pasoja, sa do që ato të dhimshmja, por erdhe me pasoja krahasimisht me Bosnjën dhe Kosovën shumë më të vogla.